l'abilitim të lenit 190, 224, fitohet procedurës penale, registrimit dhe kryra, për numërat, për kartës telefonik 067-2060-4-0, shvendurët të registrimit paduajshme, të pasurimit paduajshme blor, me titull pronësie, vendim numër 168, datë 14-6, basën e vendimit numër 1360-2020-2004-0-2-0 blor. Të dhënat e pasurimit e registrat publik, pronë me qaku blor, në emër të subjektit dhe ota gjegjit, si në ta zjesohet. Të gjitha aktet dhe praktikën në lidhje me dhënien e vendimit numër 1168